fundin tashmë të fillojmë mbledhjen. Jemi mbledhjen e partë Kuvendit Komunës së Prishtinës. Para se të fillojmë me rendin e ditës, kemi një betim të një asamblisi të ri, Muhammed Selmani. Të lutem të ngritesh në këmbë. Atëherë, shkojmë me betimin, unë deklaroj solemnisht se do t'i kryej me nder, besnikri, pa anime me ndërgjegje dhe sipas ligjit, detyrat dhe do t'i ushtroj autorizimet e mia si antari Kuvendit e Komunës së Prishtinës në mënyrë që të sigurohen kushte për jetë të qetë për të gjithë. Betohem. Atëherë, suksese dhe punë të marrë, Muhammed, mirë se erdhe. Kemi rendin e ditës për para, ka dikush diçka rrëth rendit ditës, vesh ishe nën tash. Agim Gashi, Rifa Deri. Agim Gashi. Përshëndetje për të gjithë, para se të miratojmë rendin e ditës, me qenë se në rendin e ditës se kemi dhe propozim ndryshimin për revidimin e planit regulativ kodra e diellit, mua Ministria Kulturës më ka dhënë një farë shkrese dhe në një farë mënyrë ka kërku që ta përcjellim te kjo që ka të bëjë me datën shkrese që është dërguar në Komunën e Prishtinës në datën 17/8/2020, me të cilën Ministria Kulturës ka kërku që Komuna e Prishtinës të vazhdoj procedurën e shqyrtimit të lokacionit për ndërtimin e teatrit, operës dhe baletit, dhe përmes kësaj kërkese, Ministria Kulturës ka kërku që Komuna Prishtinës t'jap këtë pronë në shfrytëzim në afatgjatë. Me arsyetimin se në buxhetin e këti viti, kanë para pa dikon 2 milion fillimisht për fillimin e ndërtimit të teatrit, operës dhe baletit dhe në planin afatgjat zhvillimor të qeverisë kanë parapoa për çdo vit buxhet i cili do t'i destinohet ndërtimit të këtij objekti. Sipas tyre deri më tani komuna nuk i ka kthyer ndonjë përgjigje ministrisë dhe nuk e ka proceduar më tutje. Dhe se unë për kryu një qytetar, si qytetar, sepse aq sa është i rëndësishëm kjo pjesë e planit rregullativ është i rëndësishëm edhe institucioni i operës dhe baletit, dhe se si pas meje një shtet që nuk ka teatrët operës dhe baletit konsiderohet që është mrapa në aspektin kultural. Unë kom kaqë, është e juja të vlerësoni, por propozoj që nëse ka gatishmëri këtë pikë ta fusim në randite për shqyrtim, ose ta marrim një përgjigje nga përfaqësuesi i qeverisë i cili do të sqaroj se çka ka ndodhur në këtë kërkesë. Faleminderit. Faleminderit. Po, no. Lora Dumoshi. Të bëjnë një do. Asë po funksionar. A unë shua jo? Regjia, funksionon këj mikrofon? Jo, a? Për pak se vjena e të shë regullanë.
Jo, s'ka funksional, se e prekje mas. Jo, nuk ka funksional. Po, këtu më brapë. I nderuar i kryesus, asambleist, fillimisht ju uroj të gjithëve vitin e ri, duke ju dëshiruar shëndet dhe mbarësi dhe punime të suksesshme gjatë këtij vitit, i cili është edhe vit zgjedhor. Të nderuar i nderuar i kryesus, siç tha dhe asambleisti zoti Agim Gashi, unë do të veç disa informacione do t'i jap për asambleistët për pikën 6 e cila sot është në rend të ditës. Siç jeni të informuar, prona në afërsitë të Fakultetit Teknik është parcel e alokuar për ndërtimin e teatrit, operës dhe baletit, bazuar në vendimet e kuvendit komunal të Prishtinës. Gjithsesi, sipas vendimit për saktimin e lokacionit për ndërtimin e teatrit, operës dhe galerisë së arteve në Prishtinë, numri 01-031-337-9 të datës 07-12-2004 dhe vendimin numri 01-031-1600 të datës me 29-10-2008 për plotësimin dhe ndryshimin e vendimit numër 01-031-3379 të datës 07-12-2004. Parcela katastrale numri 2735-1 dhe Galerinë e Arteve në Prishtinë. Me këto vendime, kjo parcel është dhënë në shfrytëzim të përhershëm Ministrisë së Kulturës dhe të njëjtin vendim janë ekzekutuar dhe parcelat në fjalë është regjistruar në emër të Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit. Ku sipas në datën dhjetor e kom kërku historikun dhe ende prona është në emër të Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit në gjendjen në pjesën e katastrit. Paraprakisht dëshiroj tu tërhjek vretjen se kjo parcel në planin zhvillimor urban është e destinuar për operë, për teatrin e operës dhe baletit, ndërsa si pas draftit planit regulativ që është në diskutim, destinimi për këtë parcel ka ndryshuar. Andaj dëshiroj t'ju rikujtoj se një veprim i tillë është në kundërshtim me planin zhvillimor urban dhe si e tillë nëse miratohet nga kuvendi është edhe i kundërligjshëm, pra është edhe vepër penale. Për më tepër ju informoj se ne jemi në fund të përzgjedhjes së projektit si pas procedurave ligjore dhe si ministri kemi ndarë një fond prej 2 milion eurosh për fillimin e ndërtimit të teatrit, operës dhe baletit. Në këtë kuptim kërkoj bashkëpunim dhe përkrahjen tuaj të parezerë për ta jetësuar këtë vepër me interes publik në radhë të parë për Prishtinën dhe gjithë Kosovën. Krejt në fund, më duhet të kërkoj nga ju që plani regulativ në mënyrë se si është hartuar, të mos e votoni sepse është në kundërshtim me planin zhvillimor urban dhe më tepër nuk është në interes të komunës dhe Kosovës. Faleminderit. Vetë sa për sqarim, ne i kemi të gjitha shkresat të cilat i kemi bë komunës Prishtinës me ku edhe me datën 28-10-2020 e kemi kërkuar komplet historikun e kësaj prone, ku edhe komuna na u ka përgjigj me të gjitha dokumentacionet, e cila ende është në katastër me emën të Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit, duke na bashkangjit numrin e pronës edhe parcelën. Kjo është dokumentit të cilin e kemi marrë nga komuna e Prishtinës. Ne nuk jemi kundër ndërtimit të universitetit dhe fakulteteve, po ajo parcelë është e madhe dhe mund të parashihen edhe ndërtime tjera, por prona e cila i dedikohet Ministrisë së Kulturës për teatrin e operës dhe baletit, unë ju kërkojnë nga jo që ajo të mbet aty. Edhe kur bëhen planet zhvillimore të rejat, duhet të shihen se çka kanë qenë të parapara më herët në planet tjera dhe të inkorporohen në kur është interesi shtetënor i një objektit të tillë. Andaj unë edhe sot nga këtu e ftoj të gjithë komunitetin kulturor, artistik, që
ta ngritë zërin për nevojën të cilën për 20 vjet e kërkojnë. Faleminderit. Faleminderit. Jo, vetëm një sekond, vetëm një sekond se duhet më sharu tash cila është kërkesa. Se okay, se tash unë kërkoj që të heket nga rendi ditës, që mos del në votim sot dhe të sqarohemi me komunën e Prishtinës për këtë plan. Unë kom bisedu edhe disa herë me drejtoreshën, unë e di që edhe drejtoresha nuk e ka letë në këtë moment, sepse vërtet mu vjen keq, po kjo është vepër penale dhe është e kundërligjshme. Ende ekziston me numër, me krejt në katastër të komunës së Prishtinës, po dhe në agjensionin katastral, e cila është në emër të Ministrisë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit. Edhe mos të shkuptohemi, nuk jemi kundër universitetit, por dojmë sqarime që kjo të fillojnë ndërtimin e teatrit të baletit. Faleminderit. Rifat Deri, Shefki Gashi, masanej. Faleminderit. Të nderuar kolegë, të nderuar drejtor, të nderuar të pranishëm. Arsyeja pse dola këtu para jush që të adresoj një çështje që e konsideroj të jetë me rëndësi. Në mes të tjerash, për shkak me sa duket ne si popull vuajmë nga amnezia. Pra harojmë shpejt se çka ka ndodhur aq moti në këtë tokë e lërëm më thellë në histori. Ta është të quaj të rritë lidere sot në politikë duke se nuk e din as elementarën e politikës. Vetëm para mendojni në vend të zhvillimit dhe progresit, investoj sasi të modha të parosë, publike natyrisht, në energjis, në televizione, portale, vetëm për të siguruar që të gjithë një të jesëm të përgjumër, të pavedishëm, të manipuluar, respektivisht në mënyrë që të mbesim asgjë ma shumë se vetëm konsumator pasiv të skenave që në i shërbejnë. Rjedhimisht pjesa me madhe e popullit së duket më fare pak e interesuar për zhvillimet apo për çështjet që duhet të ishin interesi tyre primar, i kanë bërë letargjik. Prandaj edhe jemi ku jemi. Për fatin e keq të liderve, unë nuk voj pjesë atyre të interesuarë, e për fatin e mirë ka mjaft edhe asesione, o që shtu nësë. Pas okupimit, këtu nuk është fjale për neve, ndër punët e para që bën një pushtus, këtë vërtetën edhe gjatë historia, është ndrimi i emrave, i katundeve, i qyteteve, institucioneve të vendit të pushtuar, pastaj të rrugve e tjera, cila është arsyja. Sepse pushtusi këtu synon të tregoj ekzistencën, së është i fuqishëm dhe vendos për gjithçka, sepse në detyrat kryesore është vendosja e autoritetit. Apo jo? Ka 2 vjet, zotni kryesues, që kam kërkuar formimin e komisionit cilë do të merret me analizimin e emërtimeve rrugëve dhe institucioneve në komunën e Prishtinës. Por nga kjo punë nuk është bërë asgjë, ose të paktën unë nuk e di që është bërë asgjë. Nuk e di a është faji të kun, apo nuk pas kam ditë të shpjegoj rëndësinë e këtij veprimi, apo punën e këtij komisioni, apo ju nuk po e kuptoni rëndësinë e këtij trajtimi. Epse jo dhe riemërtimin e pjesëve të rrugëve dhe institucioneve ekzistuese në kryeqytetin e Kosovës. Mes tjetër nuk ka. Ish komisioni i cili ka punuar thojza në këtë lami dhe ka qenë i zgjedhur nga licitacioni i kaluar i Kuvendit Komunal të Prishtinës e ka kryer plap në thojza punën e tij. Po shikohet se e ka kry, del vetëm një rezultat mos zot më keq, që është një fjalë popullore. Unë ende nuk e kam të qartë si dhe ku i kanë gjetur emrat pastaj emërtimet të një pjesë të rrugëve të institucioneve edhe të Prishtinës. Po ashtu nuk e kam të qartë nëse edhe ata që kanë qenë pjesë e asaj legjislature çështë kanë votuar. Por çështë kanë votuar pro këtyre emërtimeve, e din që kanë votuar apo me kënd apo për kënd ka votuar. Do të pyesja ata që ishin pjesë e legjislaturës së kaluar, i lutem a e keni kontrolluar se çka keni votuar? Në mbledhjen e kaluar, zotri Alim tha se pak asambleista i lexojnë tekstet. Si duket
tekst se ka lexu askur se besoj që nuk ishte orë drejtë ky gabim. Shumë emrave që sot i bartin rrugët e kryeqytetit tonë të dashur, i cili së bashku me Shkodrën kanë qenë një ndër qytetet dy më të vuajtura antikomuniste, veçohen edhe disa se përveç që ishin komunist të rryer ishin keqbërës apo kamufluar në petkun e bamirësve dhe altruistëve. Pa dashur të hyjë në elaborimin e komunizmit, do të ndalësha vetëm atë që konsideroj si atributin më të rëndësishëm të tij. E ai është se komunizmi për ne, për shqiptar, nuk është asgjë tjetër, vetëm një lëvizje panslaviste, e mbuluar me velon e progresit e kënse që të arrihet nëpërmes diktaturës së proletariatit. Të nderuar kolegë, nga lufta e fundit kemi më shumë se 12.000 të vrarë, apo afër 1.800 të pagjetur, 20.000 gra të dhunuara, pastaj kemi edhe mbi 200.000 shtëpi të shkatruara, si edhe shumë dëmbë të tjera materiale. Natyrisht se lëvizjet dhe kryeqytetet e lirisë së Kosovës nuk u nisën në luftën e fundit. Po çfarë po vi? Kadal të dëmë çuçi, kadal. Kadal, s'po gutëm. Ja. Në rregull. Ja, pra për sherej. Një dit duke shëtitur në për rrugët e Ulpianës e pash një emën të një rrugës, Vojokushi. Unë ala i... Qysh? Apo do me të kalëzuj shtashtë që pëmpëngon? Prejt, ka dalim, së gëtë. Shtashtë kalëzuj që pëmpëngon? Vojokushi është një qetnik që e ka pasë emnin Vojokushevic, por përshka këtë ndihimit të mbi emnin ja u ka ek viçat Ahmet Zogu dhe nuk kanë mujtë me identifikuar se kush është. A bënë mësë me ndërhy kërë në flasë? Të lutëm mësë... Ta e propozimin direkt. U kry, për qitë venë. Edhe tjetër është, e kemi një person shumë të rezikshëm të shkëlluar në Beograd viteve 35-40, me preordin nga fshati Mojsi, komunës e Novi Pazarit, në Prishtinë i IFS e Yvzi Sulejmani. Por pak kush e di se i njëti është një pej gjakpisëve më të vështëm të shqiptarve, i cili denonte me bushkatim dhe burgim të rënd patriotët shqiptar vetëm me vetëm pëse nuk e pranojshin ideologjin panslaviste. Arsyetimi pse bibliotekat e qytetit bëjnë emrin Yvzi Sulejmani na pas ka folur, sepse na pas ka folur shtëpinë e tij, e cila ndodhet përballë tokës së parkut të Tokboshës. Për këtë qëllim e biblioteka tjetër e qytetit e cila ka marrë emrin e tina, ofër shkollës Gjemal Mustafa, a ka qenë tokë e tina? Jo. Pandaj shtohet pyetja, a nuk patë emra të tjerë për me vendos në këso e biblioteka. Andaj përshkurtoj, se dikujt pëpengon që përshon komunizmin, unë e propozoj që emni i bibliotekës Yvzi Sulejmani të ndrohet dhe të shtijet si pike redën ditës në bibliotekat e qytetit të Prishtinës. Pse? Prishtina o dashni, biblioteka o dashni për libra. Shtu që besoj se nëse ka propozim tjetër, kjo është propozim im, bibliotekat e qytetit të Prishtinës, kurse për rrugën e Vojokushit, nuk kom me amën konkret, dhe të propozohet si pas listës e cila është rezervë zë të kryesus. Këto është pika e rëndë ditës që propozoj me i. Faleminderit shumë. Faleminderit, Shef Kigashi. Rifat, tu kësha lutë për qëtësi edhe mësë me ofendu. Jo, mësë me ofendu se nuk banë, po ta të rejsh vrejten mësë me ofendu, tu kësha lutë. Shef Kigashi. Mirës, vazhdo. Drejtë. Vazhdo.
Përshëndetje për të gjithë, zoti kryesues. Shëndet, shërim të shpejt edhe atyre që janë prej pandemisë, këtë vetë ma me shumë sukses edhe bunë matë më mira. Para forësit të dhanë disa propozime, unë jam që plani detalë, i hodhësishëm që është për të aprovu e sa të shtyhet dhe të pisedohet mes ministrisë dhe komunës. Për te që tha për hivësit që limonin kë para forësit, edhe këtu kam një shpreje se kanë ditë në këta kushtë hivësit që limoni, tri që di nësë një, po kërë dhe nën e në verhojgja këtë që gjohë gjenë thësie vëhërë dhe bënë në këte Shqipërisat, po si më shqiptarë mëre, a ishte vle. Edhe hivësit që limoni nuk është shqiptarë, unë atër i kumë pasur e kanë kërku prorën, e kanë kërku e motrat e tina, kanë orë komunë që tu jënë sërëllat një kohë edhe ku të kërkuj. Pra, s'keni qka mirë me atë punë, unë e përgrahi me ndru emnin e bibliotekave, si ndi vetë dhe si grupë të shojnë. Po, për që më rafjallën është, zotin në nënkretarë dhe ju tjertë që aprovum një propozim për dëkës, javën e seancën e fundit, për lirimin nga pagesa të qytetarëve që lëvizin me autobus. Të është bon një diskriminim që së ndodhë kërkon. Ata që lëvizin me trafikin urban, nuk paguin, e këta të ndirë tjerë, këta du në pagu që vinë pej Keqëkolle, e pej Marefsi, e pej Mramori, e pej Bërnice, e pej Barileve, e Hajvalia, këta duhet Makovsi, Lukari, vendit kur fare e ndihqë. Prandaj, kë është diskriminim. Zotin nën kretar, i e këto, të në jo, kretari s'po vjen, po dhjet e apun, a ju dërzu para kretë për në farë. Seneve, kjo nuk lejohet me asë një mënyrë, edhe juve kolegë, asamblejës, duhet që të deklarohni me votim, e përkrahni, ase përkrahni që edhe shtetarë të lirohen nga pagesa së kur tjertë. E dyta, ata autobus privat që 7 vjetë e kanë veç vazhdimin njëherë një kontrate edhe kejtë pa kontratë punojnë. Dhe djetë procedurë që o problem me bo pagesën atyne që nuk kanë kontrata, për pëse më shumë kanë kontrata atyne? Pëse zote nuk kontratare? Pëse? Këtë detyre një mirë, unë e s'këm longë se anë i mu bojë, pa morë për asur kështë kanë kontratare. Së që auditori, afes, një 70 herë e këmë lumru që i kështonë në nënkretarit merru mërë me këtë punë, merru mërë me këtë punë merru, edhe me këta dhe me këta, po së morë me asë ju. Prandaj, zëti kryesues, a i marë dy vota, a tri, a një, a asë një, që të në vota vëtohet, a jenë ata qëtëtarë liruar prej pagesës për dhëtim me autobus privat që lëvizjen, në përpjes tjera qytetit ku nuk ka autobus urban. Ju falënderit. Falënderit. Po, në sarem deshta me nova për shërbimi publiko, se dikush kush do, për këtë qështje, për këtë qështje. Ja, masane, kur dhjem punat e votimi, masane, ta fjallin. Për këtë qështje, do më kome qenë vesh për 10 orë, a kome qenë edhe matutje. Sënë kom dëgju që vesh për 10 orë, po, do më në e di që për 10 orë. A dhe që nëse nuk është matutje, mështë të qesim votim të shka që së egziston. Vesh pak, vesh pak. Po, po. Sami Boroci. Shkoj me radhë. Me radhë, me radhë, gjënë. Sami Boroci. Sus, këshurë një farani ato. Egzonisht. Egzoni, egzonisht, më falë. Më falë, egzonisht. Me radhë, po shkojmë që shenë lemru. Falënderit, kryesues. Po ndë lidhëm shkurt me qka u falë ma heret, ne në pajtohemi me pjesën e fundit fjales Zotit Shefke, ku tha se vërtet ka qenje farë diskriminimi, në basë nuk është me ndu në njërin matë mirë duhur, përshka kështë po definitivisht disa qytetarë, disa zonat qytetit janë, kanë qenë diskriminu me këtë vendim, përshka kështë nuk kanë mujtë me gëzu një shërbim t'ilë. Mirë po, nëse vazhdan kjo, duhet të shikohet mundësia që qitet në votim dhe të shikohet se të pak të në pranohën e takim. Ne i kemi taku, besej gjitha grupet i kemi taku shoqatën e transportit privat dhe se cilje për ty në kërkesën kryesore e ka, ose ankesën kryesore e ka
mundësinë e mos takimit me asnjë prej zyrtarëve komunal, as me kryetarin, as me nënkryetarin, me Selimin, me Gjas, kanë thonë ju në taku një herë, ju ka premtu pak a shumë diçka, nuk është realizu, kryetarit Shpëndameti ja kanë dërzu përmi 40 kërkesa për takim, asnjëherë nuk i ka prit, që për një me në bëret me kohë një rëdasht, mi nda 5 minuta, lemo kryetari komunës. Arsyeja pse e mora fjalën është me shtu një pik trendi ditës, gjatë gjithë kësaj periudhe, gjatë muajit dhjetor, por edhe këti muaj e janar, ka pas vazhdimisht reagime nga qytetar e organizata jo qeveritare ndryshme për mbrojtjen e natyrës, rreth ndërtimit parku të aventurav në Gërmi. Edhe si pas raportit të IKMN-s, pra Instituti i Kosovës për mbrojtjen e natyrës, drejtuar pra kërkesës së drejtoreshës Blerta Basholli, IKMN-ja, instituti që e ka përgjegjësinë për mbrojtjen e natyrës, decidivisht e ka urdhëru që mos me bo thujse asnjë ndërhyrje në parkun e Gërmis, për shkak të ndjeshmërisë së atij parku. Atje, nga mediat fatkeqësisht, e asnjëherë pas një diskutim as në kuvend komunal, e lërë me diskutim publik, është premtu, është prezentu publikisht në media, në bashkëpunim me një organizatë tjetër, një investim privat, ku edhe të hyrat, edhe çmimorja që është para pa tjetë nga e çmim, do t'i takoj dikujt privatisht, pra nuk ka asnjë lloj benefiti komuna e Prishtinës. Kur e dim që kjo po bëhet në zonën e Gërmis, në një ndër zonat më të frekuentuara, edhe një ndër zonat e rralla të gjelbërta që i ka Prishtina, definitivisht është më shumë se skandaloze. Të pak të një diskutim publik është dashur më mbajt për këtë punë. Nëse, që shë thamë edhe në KPF, u diskutu shkurtimisht kjo, edhe nëse do të duhej një park i tilli avanturave në komunën e Prishtinës, komuna e Prishtinës ka jashtëzakonisht shumë fshatra, sidomos në zonën e Gollakut, ku me një investim të tillë edhe do të mund ta rikthente një farforme turizmin, ose do të mund të shtënte Prishtinës edhe pjesë tjera, të lëvërdishme edhe për komunën edhe për qytetarët, e jo të shkohet në Gërmi, në vendin ku fluksi është maksimal i qytetarëve, dhe nga kjo nuk përfiton kërkush tjetër përveç se pronari i atij parku që do të dalë në fund. Pra, kërkoj që kjo pikë të futet si pikë e rendit ditës, që edhe ekzekutivi të jap fjalët e saj, por edhe ne si asamblest, edhe qytetarët e organizatat jo qeveritare të ngrisin shqetësimet e tyre. Veç një sekund, i kësha lut, ku të ka propozim të pikës rani ditës, si na morve që me pas të formulume, po. Po. Diskutim rreth planit për ndërtimin e parkut të aventurave. Ose, në fakt, nuk e di sa e kena në kompetencë, por një vot me ndalu ndërtimit, gjithë ndërtim në zonën e Gërmis, besoj edhe nëse nuk ka fuqi ligjore, të pak të ndë duhet ishte një tregu si këti kuvendi. Kështu që të formulimi le të shtohet... Rekomandim, gjatë diskutimit, do në rekomandim. Ani, rekomandim për ndalimin. Edhe pjesa tjetër le të mbetet njëjtë e tekst. Sami Boroci. Faleminderit kryesues, përshëndetje për gjithë ekzekutivin, kolegë të asamblesë edhe mysafirët. Unë e mora fjalën për dy çështje. E para ka të bëjë me rendin e ditës, konkretisht me propozimin e Lidhjes Demokratike të Kosovës sa i përket pikës 6, që ka të bëjë me planin regulativ në fakt edhe me pretendimin e tyne që kjo pjesë ose një pjesë është prone Ministrisë të Kulturës. Na në KPF kemi diskutu shumë blesa ditë, edhe zëtë Agim e ka ngritë këtë qëllësim. I kësha lutë ekzekutivin Gjensin ose dikon prej drejtorve nësë të munden me nësë qaru sak cili është nëse ka një kontest tjil ose me shty për sa në nashme. Nuk mundemi me votu një pikë nëse në atë pronë që po të pretendohet mundër të unjone prej universitetit, nëse Ministria Kulturës ka prënsi, sepse kjo besej që është marimur të pas të konsekuenca tjera. Qështja tjetër përmen këtu edhe qështja autopëzve, ka qenë një muj, një vendimi komunës një muj, unë edhe atër këmë votu këndër, edhe nëse veç vjen prapë në diskutim,
besoj që kjo ka qenë shumë e pamenueshme qysh është bë, edhe ka post një numër shumë të madh pa knasive qytetarëve në Prishtinë, sepse transporti është shfrytzuar kryesisht për nxënësave dhe qytetarëve shumë të ri, ndërsa njerëzit mosh kanë mbet të prit ka 2-3 stacione sepse nuk janë dalë autobusat, ka kriju numër të madh qytetarëve, edhe kjo besoj që nuk ka funksionuar. Nëse kuvendi komunal ose komuna dën edhe një herë më morë me këtë çështje, atëherë unë pajtona që duhet të përfshi edhe pjesë tjera juve qendra e qytetit, cilën mbulon trafik urban. Faleminderit shumë. Faleminderit. Lutrim në Kociri. Përshëndetje kryesues, përshëndetje kolegë, qytetarë, uroj që ky vit jetë një vit i mbarë, edhe shprehem solidaritet e ngushëllim për gjithë ato familje që kanë humbë të afërmit e tyre dhe janë ballafaquar me situatën e rënd të Covidit. Unë ndeshta mund të lidh me dy pika sa i përket kësaj që ushtru paraprakisht. Është e vërtetë që ka qenë propozim dhe ka kalu në këtë kuvend që transporti publik të jetë papagesë për qytetarët e Prishtinës, dhe ky propozim ka hyrë në fuqi kryesues. A kam si pak vëmendje se unë jo të sharonu, atëherë na po presim dhe të sharoni jo. Po, kjo ranë edhe në 2021-ën. Falni pak po për pres dhe të kryin se... A, për të remu jo. Po. Më falë, otrem, vazhdo t'juna. Faleminderit, kryesues, të pak të në këtë seon sport TV të tja njësmi pak ma morë me na i ranë e na i regullë. Saj përket diskutimit që u bo, në lidhje me lirimin e qytetarëve nga pagesa në transportin publik, ne si grup në atë kohë kemi propozu që lirimi qytetarëve të ndodhë për 3 muaj, jo për 1 muaj. E falenderojmë kryetarin dhe ekzekutivin që ka pas vullnet edhe ka implementu vendimin e kuvendit. Në këtë rast i falenderoj gjithë ata që kanë votu për kësa iniciative, mirë po, ky vendim do duhej të jetë i plot në rast se është 3 muaj dhe të përfshihen gjithashtu edhe linjat të cilat nuk kanë qenë të përfshira me trafikun urban, e që janë linjat 10A, 3A, 7B, 3A, pastaj 5, linja 6, o 6, e tjera. Sepse në të tilë, ky vendim dhe ky propozim është i plot. Ne kemi takuar përfaqësues dhe kanë të drejt në shqetësimin e tyre. Këta kanë adresuar edhe një kërkesë në lidhe me këtë. Ne kemi pa një qëndrim të kryetarit se ka qenë që ta shohemi me bugjetin e vitit të kalum, do e mbulojmë një muaj, mirë po për vitin para prak, do e shohemi se sot do të ketë bugjet. Kryetari nuk ka këtu, është mirë me na jep një përgjigje se si do të veproj në këtë rast, mirë po, nëse nuk ka ndonjë veprim konkret, atëherë edhe në përfillet kërkesa e shoqatës së transportit privat publik në Prishtinë, atëherë na do të kërkojmë që në seancën tjetër të plotësohet vendimi dhe të kemë edhe një vendim të dytë për vitin 2021 që të lirohen deri në muajin mars, sepse në të tillë ndihma është e plotë për qytetarët. Edhe pavarësisht shqetësimeve, kjo ndihmë ka prek drejt për drejt interesin e qytetarëve të Prishtinës, në këtë kohë jashtëzakonisht rënë. Ne e dimë që kjo pjesë ka qenë e papërkrahur. Është mirë që ka qenë fondi për ndihmën e bizneseve të vogla dhe për qytetarët prekur me Covid, mirë po kjo kategori ka qenë e pandimuar dhe ka qenë njëjtë e ballafaquar si transporti, si trafiku urban që ka bo transportin e qytetarëve. Pra pres përgjigjen e kryetarit për mos me shkuna në një edhe një herë në një propozim të ri të ngjashëm e mos me pas zbatim. Ktu është dilema. Nëse nuk përgjigjet kryetari brenda 10 apo 15 ditë nga kjo seancë, atëherë ne do të kërkojmë përsëri që të ketë një vendim të ri dhe ta kompletoj këtë çështje deri në mars, sepse ashtu dhe ka qenë propozimi i parë që ka ardhë pikrisht nga ne. Faleminderit. Faleminderit. Naim Osmani.
Deputat Mledhje, uroj që ky vit të jetë vit i mbar, s'parit në largohet kjo pandemi, edhe të tjera të shkojnë mbar dhe mbar e mirë. Unë e mora fjallën, arsye është kjo, kjo temë që ke duke u diskutua, lidhur me trafikun urban, apo më udhëtimin e qytetarëve të komunës Prishtinës, pa pagesë. Unë e di që seancën e kaluame, e thanë edhe kolegët para prak, e kam votu për tre mujor, do me thamë, prej dhjetorit dhe deni në muajin mars, që qytetarët udhtojnë pa pagesën në linjat e trafikut urban. E kam cek edhe në lidhjen e kaluame, që unë e kam bërë diskriminim me votën teme për banorët e fshatrave, sidomos fshatrave të Gollakut, ku në asnjë fshat nuk ekziston ndonjë linjë trafikut urban. Edhe ata janë Prishtinë, edhe ata i kryjnë obligimet ndaj komunës Prishtinës, obligimet dhe detyrimet cilat i kanë. Sa i përket për tjera, mirë e tha dhe Leutrimi, e tha Sheki, e tha Egzonit, gjitha këto le diskutojnë, le shqyrtojnë. Mirë po, ju lutem. Ti kini parasysh banorët e fshatrave, për diri sa autobusi treshi shkon deri në Bardhash, pse mos të vazhdoj deri në Tenezhdall? Ka mjaft linja trafikut që janë deri në Bardhash. Bile spaku deri në Tenezhdall gjatë shkon. Këto ta kin parasysh drejtoria e shërbimeve publike, edhe pse mirë që e kemi një pikë trani ditë, se kam mjaft me diskutue lidhur me drejtorinë e shërbimeve publike, çfarë shërbime është duke ju ofruar qytetarëve. Mos bëni diskriminime. Ju lutem, ju faleminderit. Faleminderit, Muhammed Selmani. Faleminderit, kryesues, përshëndetje kolegë. Unë deshta më lidh me pikën e 6-3 ditës ku të ka të bëjë me plan regulativ të lagjit afër fakultetit teknik. Nëse shumë nenin 4 të vendimit, thuhet që kjo plan regulativ shtrihet në parcela private dhe komunale. Përderisa ministresha e prunin një argument, ose fakt, ku thot që prona e caktuar është prona e Ministrisë Kulturës, propozimi im do të ishte që kjo pikë e rënë ditë të shtyhet për mbledhjen e arshëm, dhe gjatë saj kohë të kemi një interpretim ligjor të sakt rreth parcela ku shtrihet kjo, dhe është e fakt që kjo një parcelë është prona e Ministrisë Kulturës apo jo. Me sa edhe jam informuar, nëse nuk jam gabim, kërkoj falë nëse jam i gabuar, por unë e di në qoftë se parcelat komunale jepen shfrytëzim për kohë të caktuar dhe plani i caktuar nuk ekzekutohet brenda afatit për cilën është dhënë, komuna gëzon të drejtë dhe kuvendi ta kthej prapë pronën në pronësi të komunës. Edhe për këtë do të kërkoja një interpretim ligjor para se të votojmë për këtë pikë të rënë ditës. Faleminderit shumë. Po flas në emër të grupit të kuvendit të Partisë Demokratike të Kosovës. Faleminderit shumë. Faleminderit. Atëherë drejtor të lutem me merë fjallën, me sharu këtë pikë. A shtype? A ki shtype? Se nuk për shumë. Shtype? Shtype njësës. Minal, në regu. Faleminderit kryesus, përshëndetje për të gjithën vjen, keqë që nuk mujta prej filimit me ndëgju zonjën Dumoshi, po paka shumë e kom të kjartë, do më thonë, kërkesën e grupit parlamentar të LDK-së dhe të disat e tjerve. Unë e kom obligim me, mas pari me e spjegu si jem dhere në këtë pikën 6 sot të rendit ditës. Do të të besoj që gjithë të dini kërkesat e Universitetit Prishtinës për hapsira kanë qenë të vazhdushme. Fakulteti Shkenca e Matematikën Natkryrore, studentat kanë ardhë, kanë bërë demonstrata para komunës për arsysë se aty nuk ka mujtë mjë dhonë leja për zgjanim. Fakultetin Ekonomik, në cilin vetë këmë punu, kanë ardhë dhe une shumë shpesh për arsysë se kanë një grant të Komisionit Evropian, është në pytje disa milion euro, do tëtë të cilin jënë të e hupë, do tëtë kërkesat e UPS për zgjanim, për objektet e reja, kanë qenë që 1 vjetë e gjysë më shumë. Karshia atyre kërkesa dhe situatet që e kemë në qytet, për arsysë aty ku sot vendosë është kja kisha ortodokse 4 hektarën pronë e tënë, e planin nuk e lejën, edhe atër ne kemë vendosë si ekzekutiv, para këti kuvendi, kemë vendosë si ekzekutiv, para këti kuvendi me propozu hartimin e planit regulativ të UPS të fakultetit teknik. Sa për memorje,
me 5 shkurt vitit 2019 vendimin e ka pru kë kuvend, jo ekzekutivi. Dhe tot ju e keni pru vendimin, masi që nëse më kujtohet mirë, përfaqësues të UP-s, nëse zgaboj profesori Ilir ka qenë atë kohë apo kush, e ka prezentu si do të duket, si do të trajtohet ajo hapsin të fakultetit teknik. Me faktin që bihet një vendim për hartimin, fillojnë procedurat e hartimit. Jem marrë vesh vetëm në atë kohë edhe kem kalun kuvend që hartus do tjetë në këtë rast ai i cili e ka propozusi, UP-ja, e kanë hartu në bazë të rekomandimeve të kuvendit. Në ndërkohë që ka ndodhë, ke majtë diskutim publik, ka kalu edhe diskutimi, lënja në dispozicion të diskutimit publik nga kë kuvend. Gjatë diskutimit publik, banorët kanë dhonë vrejtje me një blok që e quishim 8-6, nëse ju kujtohet, është kandi fundit atje të rruga, që atë hapsin me Elon Gjilbrim, mas diskutimeve të komisionit edhe mbledhjeve, ju e ka rekomandu universitetit me gjvendos objektet për ati bloku i cili është Gjilbrim, për arsyeza banorët e kanë kërku, edhe i kanë plëtsu të gjitha rekomandimet e komisionit dhe kanë dalë me planin ashtu si që kërkojnë të gjitha procedurat, kanë dalë me variantin final të planit regulativ të fakultetit teknik, të cilin ne sot ju kem propozu juve. Qështja e pronës, është mirë zyrja ligjore me umarë me këtë punë, mirë po, unë e mendoj, ka aspekti planifikimit, ne ministresh nuk trajtojmë prona, vetëm për ju të regjë, kur bëhet një plan regulativ, nuk i ndëgjojmë në gjithë pranarë që kanë thojnë se kur s'kishim bëhë plan regulativ, do të plani regulativ nuk trajtojmë çështje pronësore. Në kuadrë të hapsinës, ku gjindet kjo UP-ja, vetëm sa për sqarim, sa mundi me e po, në kuadrë kejtë kësaj hapsinë, në edhe në fillim kënë folë, ka pronë private këtu, është një pjesë e madhe, është një pjesë, konsiderush me mes, edhe ambasada Gjermane këtu ka pasë njëherë kërkesë për shkak pronës private. I kemë thonë, universitetet e shpronësoni ju, se na si komunë nuk muj me shpronësu prona të UP-së. Unë e po flasë për diska tjetë, dhe tëtë, kur, okej, unë e po flasë për një pronë private që është një shiret. Dhe tëtë, kur trajtohet një plan regulativ, na jemë të bo plan regulativ, jo zidhe të qështje shpronësore. Që ka ndodhë atëherë? UP-ja e shpronësën, nëse mundet me shpronësu, jo ne, e tjera tjera. Kjo që ka ju e ngritët, unë nuk e ndëgjova për fillimit, po si do që tjetë. Me sajëm unë e informun, do të këta mundë zyri aligjore me shqishu. Ka qenë një ndamje e lokacionit për salën e operës dhe baletit, nëse zgaboj kanë kalu më shumë se vëtë vite, nëse jam sakt, se nuk e di. Prej kohës ndamjes ati lokacioni, një mëjtë, jurist nuk jam, po e di që edhe ajo e ka afatin e vetë ndamja lokacionit, në ndërko ju e dinit gjithë sa aty ka qenë një grope e madhe cilën e kemë mbyllë, edhe brenda 11 vite nuk ka ndodhë asë gjë, nuk për e justifikoj, asë nuk për akuzoj kërkon, asë pëse ka ndodhë, asë pëse s'ka ndodhë. Na e kemë një kërkes shumë akute të Universitetit të Prishtinës, të cilën e kemë konsideru edhe e kemë trajtu me shumë seriositet që një vit e diçka, edhe kjo kuvend e ka kalu. E fundit fare, ne sot e kemë pru për me e votu, e juja është me votu, mos me votu, me shty, nuk e di. Une po e mbroj, do të tëtë ketë këtë punë, e cila u bo që një vetë edhe qëlimi i saj është edhe mbetët gjithmonë trajtimi i kërkesave të UP-s të cilat janë mjaftë në rëndësi, e mbi të gjitha të përfundoj mës të zgjas, ku pas takime të shpeshta me UP-n përfshirë me rektorin, ata thonë që e kanë një grant, e kanë shumë në, do të të, në cajknat, do të të mujnë mi hub disa milion euro pe një granti të Komisionit Evropian nëse këtë plan nuk kalan. Faleminderit. Faleminderit. Propozusi. Agim Gashi. Am fal? Okej, faleminderit. Propozusi është ka kërku fjalën më herët. Kryesues, faleminderit, zotëri drejtor. Mos lët për shtypja që ne, që po përpiqemi dhe dham këtë propozim, jem kundër ndërtimit dhe dhënjes së lokacionit ose destinimit të atij lokacioni për objektin e nevojat universitare. Mos leta e përshtypje, ne do të votojmë për nevojat universitetit, por kodrën me që jemi në këtë proces të ndryshimit të planit hodhësishëm për atë pjesë, letë shqyrtuat mundësia edhe pak
që ti inkorporohet edhe ndërtimi i teatrit të operës dhe baletit, sepse pavarësisht a janë prona private, a publike, ju edhe vetë e thatë, çështjen e shpërndësimit e marrin për sipër institucionet investuese. Po, jo komuna. Dhe asgjë na nuk e dëmtojmë komunën. Vetëm e zgjidhim një problem i cili nëse sot nuk zgjidhet, ka më na met mbar nesër. Prap duhet me gjetë një zgjidhje dhe sipas nesh që pak a shumë e njohim këtë punë, nuk kena me pas shumë alternativa. Aty është mundësia edhe për atë edhe për atë. Mos përzihem çështje urbanistike dhe planifikuesës që mund të gaboj, por kjo është propozimi yni. Dhe se, nëse ka pak hapsir, edhe universiteti ka prit të azom një kohë të gjatë, por letë pretë edhe 20 ditë ose 15 ditë ose edhe, mërënda kësaj mund të kohë, intervali kohër, letë u letë seriosisht Ministria Kulturës, Komuna e Prishtinës dhe që gjej një mundësi, na e votojmë dhe zgjidhim dy probleme. Në mëse meni për të keqë se në kërkush nuk është kundër ndërtimit të fakultetit të shkencës matematikore natyrore. Ajo është, ne vetë kemi premtu edhe si grup parlamentar edhe si tërsi kuvendore ta zgjidhim këtë problem. Po paka shumë që tash mu më la për shtypje mos këthimi përgjigjes në kërkesën e ministris. Po pse mos më përgjigjë? Po përgjigjë një bre? Po ose hajde, edhe ministrën e kom kritiku, po pse ti s'ke shku mi ju vizatu në zyre, kryetarit komunës? Po 10 herë, 30 herë ju kisha vizatu. Po, po, ju lutem, me në pak me gjakë frutësi këtë punë, se nuk jemi të interesu me kriju anarki, jemi të interesu me zhjith të dy problemet, po që se ka pak interval kohor hapsir, ju lutem. Vlora Dumoshi. Salut. Faleminderit shumë, drejtor, për sqarimet e juja. Tash, vërtet, si që tha Agimi dhe na kretë grupi këto që jemi të asamblesë të LDK-s, a priori nuk jemi kundër ndërtimit të fakultetit. Por, ne edhe fjala ime ishte që t'i ndjekim të gjitha procedurat. Unë me datën 28/10 kom pranu përgjegjen nga zyra e katastrit të Prishtinës. Edhe veç një sekund, drejtori shmandej mundesh me asi, se nuk jam për me shkel ligjin në asë një sekund. Kjo nuk është pronë e Vlora Dumoshit, e asë Shpenda Ameti që thot që nuk ka me pas, s'ka vend për teatr të baletit dhe operës. Ne jemi këtu asambleist të cilët të dojmë me bo zgjedhje. E para, edhe kjo është interes shtetënor, për 20 vjetë ne nuk e kemi një sal e cila i ka hije gjdo shtetit me pas. Tash, me dokumentacion, në katastrin e Prishtinës, në agjensionin katastral, kjo është e pronë e Ministrisë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, projekti është e vërtet bira, ajo gropa është qelë, është mbyllë, janë shpezu dikun 900 mijë euro. Tash është i parapam projekti, është në fazën e rivlerësimit. Ne po dojmë, si që tha edhe Zoti Agim, por edhe kryetari grupit parlamentar, tulemi edhe të flasim dhe të bisedojmë. Planët zhvillimore janë, po dhe planët e detajuara, kur janë interes shtetënor për në ju objekt, edhe ato futën në këto planët e detale. Kështu mujnë mu ndryshu edhe mujnë mu plotësu. Kështu që mos të keq kuptohemi, vetëm mos të ashkelim ligjin, sepse në qovë se shkojmë në pjesën e gjykatave pa dive, bejt edhe opera pa obo edhe universiteti. Kështu që gjithë jemi faktikisht një farloj humsash. Tulemi të bisedojmë edhe të gjejmë mënyrën se si qka muj me procedu, mas i onë interes shtetënor, nuk është interes i imi as i grupit parlamentar, interes i onë është për dy, edhe për universitetin, edhe për teatrin e operës dhe baletit, të këtë zgjedhje, sepse jonë të nevojshme për këtë shoqni. Aq. Faleminderit, atër Ade Muhammed Selmoni. Besoj që i bërt një të në tim. Okej. Okay.
Faleminderit Kristus, vetëm në sharim. Profesor, të kërkoj falje, grupi jonë nuk është kundër këti plani, jena plotësisht pro, edhe sakt ne jena të gatshëm me votu çdo herë, sepse mua në ato ndërtesa, nëse ju kujtohet ish ministri Besim Beqaj, pa të propozuar të bëhet Akademia Inovacionit në ndërtesa dhe pa të ndodhe mjetën, ne jena plotësisht pro. Problemi është kështë, mënë me sa kam informacione, ajo parcel është pronë e fakultetit ka qenë. E Universitetit Prishtinës, ju ka dhënë shfrytëzim Ministrisë Kulturës. Unë këtë të desha ta sqaroj pikën ku jemi kontestin mes Ministrisë Kulturës edhe pronës në shfrytëzim që është në dy institucione. Mos bijem në ndesh me vendimin tonë. Përndryshe, grupi parlamentar i Kuvendit Partisë Demokratike është pro këtij propozimi dhe jemi të gatshëm me dhënë kontributin tonë maksimal. Problemi është vetëm te kontesti. Nëse ende është në shfrytëzim dhe i takon Ministrisë Kulturës, mos bien prej një vendimit të cilën pastaj Ministria Planifikimit ose pushtetit lokal në akthen më brapsh si të palit shumë. Këtu ishte, faleminderit shumë. Faleminderit, atër drejtor kërkesa, po jo, fjallën e keni vesh të rikapitulloj një famgjyre shumë shkurt ato që dhanë, do më kërkesa është të tërhiqet kje pik, në mënyrë që të shikohet mundësia, të shikohet mundësia që të përshihet edhe kjo, edhe ajo tjetra, do më. Kjo është ideja, ta është lutën përgjithu. Alditush. Okej, po. Vetëm edhe një ripërsëritje e shkurt. Ky kuvend në shkurt të vitit kalum e ka pru vendimin për hartim jo ekzekutivi. Të tëtë, gjendja, zonja Dumoshi, më falmi, gjendja, rrëth salës koncertale, rrëth prënsis, ka qenë edhe në shkurt të vitit kalum, kër e ke marrë vendimin kë kuvend me institutje, e njëta, nuk ka në ndryshim në ndërko. Nuk përdu me akuzu askend, po një vjetë u pënu në plan, dhe të ka kalu një vit, e ta shpëthuni është apo nuk është. Nuk është asë që na jem kunder, apo one personalisht, po flasë për veti, kunder ndërtimit të salës operës e baletit e tamon puna. Arhitekt nuk jam, po me bindjet plot për ju të regoj që në qatë hapsin, dyat bashk, keni me qenë dëshmitar, nuk mujnë mu bo. Arhitekt nuk jam, keni me konsultu gjitha arhitektat. Në qatë hapsin që aty, me da lokacionet tjetra, është tjetër asi. Kështu që i shvillani jo diskutimet e krejt, nuk të amon, përmënaj, është e juja në asë të moment, unë nuk më takon. Veç përdu një erë me ju rekujtu, vendimi ka kalu para një viti i njëti, diri sot gjendja ka qenë njëti. Edhe ajë vendim neve nga ka obligu një vjetë me punu. Tash nuk është edhe ajo pak një vjetë më marrë me një temë edhe në fund me to nuk banë. Po e di që është prioritizim i dy interesave publike, pe kuptej se nuk është asë kërkush këtu për qështje private nuk është të folë. Veç mos të... Në vipse që shemore thjallin. Apo, okej, së një bëllë atje. Mikrofoni u jo aktivizu. Halim Halimi. Përshëndetje zoti kryesues, përshëndetje stafit të drejtorëve. Krejt kjo bëhet për shkak të asaj që unë gjithmonë e këm përsëritur. Sikur komunat punonte në hartimin e hartës zonale të Prishtinës, çështet ishin pak më ndryshe. Mirë po, harta zonale nuk është kërkon dhe na lindin dilemat e tilla. Është e vërteta që thotë drejtori, na kemi votuar për ndërtimin e fakultetit shkencave dhe fakultetit ekonomik. Edhe sot jemi që fakultetit shkencave matematike, natyrore, sidomos, po dhe ekonomikut, të gjindet një vend, të gjindet një pronë dhe të ndërtohet nga se janë duke punuar në kushte jashtëzakonisht rana. Kështu që është prioritare që atyne të gjindet lokacioni edhe pas kanë punu në planin rregulluar thotëshëm të bregu diellit sa i përket saj. Mirë po, tash duke ditë që Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit ka një pronë, prona cila është në fuqi, është valide, domethënë bazë të letës poseduese të marrë nga zyra katastrit të Prishtinës, është dashtë mendohet dhe të bisedohet gjëre qatë edhe me Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit. Unë një informuam se pas kam bëhë disa kërkesa komunës, e Ministrinë është institucion në nivelit qendror,
është dashur në gjithë kohë edhe me bisedu me Ministrinë e Kulturës, përkatësisht me qeverinë, dhe mu marrë vesh, mos me na ardhë neve tash çështja që shumica e jo, ndoshta edhe nuk kemi njohuri detale, edhe nuk ka pas nevojë që ne sot të bisedojmë këtu, ati ipet, a mos ipet. Unë mbes prapasaj që për fakultetin e shkencave, për fakultete është veni, po do të jetë veni edhe për Ministrinë e Kulturës, pasi që aty e kanë një pronë të vetën. Dhe të bëhet mundësia që të dyja edhe Ministria e Kulturës, edhe pjesa tjetër e fakulteteve të kenë vend aty. Unë prap apeloj që Komuna Prishtinës le të punojë në hartimin e hartës zonale të Prishtinës, se çështjet atëherë konkretizohen, nuk vim deri te kjo. Për kostisht për tash, unë propozoj edhe në emër të grupit që të shtyhet për një mbledhje tjetër që të bisedon një herë ministria edhe komuna në atë mënyrë që letë gjindet në një zgjidhje e kënaqshme për dy palët. Mbledhjen mund të mojmë me një herë mas një jave, mas 10 ditë, kur kam pritë që sa për gjen që 3-4 jetë fakulteti shkencave, për e të dhe këtu 10-15 ditë, edhe na këtu të morëm një vendim unanim e të zgjidhim qështjen për të dy palët. Faleminderit. Atër po shkojmë me votim se konsideroj që diskutimi, atër nëse kemi 3, ok. Në regull, nëse kemi paraqitur 3, në regull. Kush është me radhë?